Duhet të pyesin raport me rakin që është emblem për turistët. Raporti juaj me rakin? Raporti im me rakin nuk është shumë i fort. Raporti im me verën është pak më miqësor. Por sigurisht që duke qenë nga skrapari, kur duhet të i përballojmë sfidat aq më tepër që çdo familje shqiptare ka traditë. Periudhën 92-96 un kam qëndruar tërkohën, të ishte deputet shumë i ri me shkrimtarin e madh Dritë Rogollin, që ishte edhe ai deputet, edhe kalonim shumë kohë bashkë, sepse mësoja duke qëndruar me të edhe në tavolinat ndryshme, kështu që nuk kemi frikë nga rakia.